Jena në këtë pjesë të këtij emisioni sonte me njërin prej vajza më të bukura që janë në vendin tonë, Brikena Karicaj. Brikena, a thash mirë? A të Po pëlqej? ndina privilegjume që më cilësove. A të si pëlqej? femër. Po shumë bukur. Dhe më thonë, vajzat e kanë si pikë, do me thonë një e bukur, a? Po si të Kanë na jep neve qef. që atë farë komplimentin, na knaqëm krejt. Do më thonë shkrihni. Ama nuk është ndaj kompliment që mora veç për te, do më thonë ma shpesh. Do më nuk thonë është merr për ndaj ditë. Interesant. Po, pa, e Briken, gare ti ke linë Gjaku, Po, apo? I rrinë Gjaku, po jam rritë në Gjakovë. mandej ke ardhë me jetu në Prishtinë. Po. Apo shkon mas po i shpesh në Gjakovë, a ja ke këty shtëpinë në krejt? Në Gjakovë kena jetu, na kena jetu në fakt me një fshat Gjakovës. Edhe tash familjar tjeri kom pas jashta vendit, edhe kur jam vendosur në Prishtinë, kanë ardhur dhe familja jeme, kështu që veç ka ana dojve, me thonë, kam Që je familjar. në Gjakovë. Po, nuk është që e kam najkën atje. Jashtë s'ke jetu kur, a? Jo, udhtoj shpesh, po nuk kam jetu, nuk e di, më pëlqen shumë Prishtina. E mirë bro kja është krejt, edhe pse na bën zhurmë me pluhun e kiamet, po prapë është e jona. I ka ato të mirat e veta. Na i ka kena fajet pse e bojna me pluhun e me kështu me bërllogë, me Po, normal. s'ka faje qyteti. Familja jashtë të jetu? Në cilin vend? Në fakt, botës? Jo, familja jetojnë me mu, A, okej. jetojnë a bashkë, do më thonë, alo Perfekt. jetojnë me familje. Perfekt, shumë mirë. Veç vllavi jam që jeton jashtë, edhe aq të këta, po menoj se rreti ngushtë. Ju ka met Gjakovarëve si një farë epiteti kështu nashta i pa, jo bash i mirë tahmaqar. S'besoj që janë tahmaqar Gjakovarë. Jo, shumë A? them. Valla veç i ka met qa jemën, se Ju ka nuk met. janë. Kush e Tash- kanë gjitë se? Unë e kam edhe shoqni shumë, bash Gjakovar, shokun e ngushtë e kam bash Gjakovar, ama jo, nuk janë qashtu tamaqar. Nuk janë të tahmaqar, Jo, me dhe, shku ju ka Gjakovë, met presin qashtu. mirë, ja kanë gjitë se nuk zakonisht Kush të pret ma mirë se sa në Gjakovë? E vërtet. kallzam. Unë e kam plot miq edhe njerëz që i njoh dhe kam punu shumë në Gjakovar. S'e kam vrejt këtë farë Jo, Tamaqarllaku. as As vetë sem tamaqare. Për me, Jo, heq. qaros kështu drejka, darka. Qarosi, po. Kur ki bo për herë të fundit dhurat, edhe ku ne e ki bo? Ku unë nuk e di na është familjar vetëm e kështu. Kur? Ju blej shpesh Kur? Kur? fundit kur kam po dhurat, Ha? dje. Për me? Po. Ku ne e ke qu? S'po kallzoj. Çka i ke qu? Çka i ke qu dhurat? Jo, s'po kallzoj ma mirë. Na, okej. Me çka i tu morë, Briken? Briken ta momentalisht, unë e kom hap një biznes temin. Për me, a? Po. Si krejt vajzat bo që dalin businesswoman. këto që janë, si krejt vajzat që kanë. Jo, në fakt e kom realizu një ëndër që e kom pas gjithë, nuk është kanë diçka, në sytë e tjerëve nuk është dok diçka e madhe, po për mu ka qenë një arritje e madhe se e kom pas ëndër. Si të plotëson, ty Edhe në mu ka rregull është. plotësu që ajo. E kam një dyqan me tesha, Tesha, edhe tesha. po, do të thonë, kam edhe punëtore, ndërkohë rri edhe vet, Apo punon vet? edhe vet Në punoj, Për me, edhe a? vet punoj, po pik problemi se kam. Po shet teshat femna, va? Po. Kur dalin zbritjet, a janë të vërteta, janë fake, por zotin, se të na po thonë në Qëre. Kosovë thonë janë fake, do të thonë janë Jo, dhënë janë të çmimin. vërteta, Për janë me? të vërteta. Unë për veti po, ama për shembull kur vjen një koleksion i ri, normal që nëse kam jetë veç një numër prej koleksionit vjetër ose dy numrat e fundit, normal që kam jetë shumë zbritje. Edhe janë të vërteta, po shqiptar tash atë 20%-shin, nëse e lëshon, nëse 10%, edhe i bjen për shembull 68, e te e lan 70, 2 euro më 2 euro. shtrejt. Po, po se se ko, 68. na kem qef si dyqysh si taman. Po edhe 67, 8, Si kanë 67.5, na dojna kotrom. 70, në rregull është. Po, ama jam shumë e lumtur se për një vetë punë, se tash do ku nëse kam drejt me përmend, Patjetër. I ka bo një vit që është hap edhe jam shumë falenderuese për krejt klientët që i kam edhe që më besojnë edhe ka janë marrin edhe pas gjithë vetë ma bojnë zgjedhën të qa dush. Dhe kenda, a ma shumë blejnë tesha femrat a moshkujt? Edhe pse dyqysh ma shumë ka zgjedhje për femra si për moshkuj. Menoj që femnat blejnë ma shumë, se femna nuk i vesh një par tesha 2-3 herë kur del. Po edhe na moshkujt budall, Edhe na meshkujt për ditë e i blejnë veshin. një par gjince, E vërtet. qato i veç i lojnë i Dy teri. majica dhe i ndron për ditë qato. Ka, dhe ashtu që janë bezvese, apo dhe në meshkuj që ju duket që pja vrejnë tjerë që i kanë vesh, kështu që blejnë edhe ata. Po për meshkuj s'kam momentalisht. Sa par tesha i ki ti në shtëpi personalisht tua, Bekin? A blen ti shumë tesha? Qëra edhe me një intervistë tjetër kom kallzuna që bashkëpunojna me brende, pavarësisht që unë e kam dyqanin tem, unë e prap bashkëpunoj me Merr brende tjera. që janë jashtë vendit, jo brende shqiptare, edhe marrim shumë veshje gjatë mujve. Me reklame merrni, a? Shpesh po me reklam, na paguajnë. Edhe na e kena për detyrë mi bo që ato foto, dy tri foto sa na caktohen. E teshat Po shkojnë teshat, të rrit. besom që janë ka herë. Sa armona i kinë shpi? Pa dalë të teshat? Ja, një, kam su një shas, i qas lokal ato I të shet, po, do më thonë ato që i merri që i provon një herë dhe i vesh një herë mandej. Jo, nuk i shas, do me thonë, nuk i veshi heq, ka veshje që nuk i veshi heq, edhe i marrin ndoshta shoqet mia që i kam, edhe ju pëlqejnë tepër, e dim çfarë brendi janë, edhe kanë qef mi marrë çdo të njëjta. Ta kana drejt, sa por tesha i kinë shpi, por zotin. Pasha zotën se di, shvetem. Shumë janë. kam. Edhe fali shumë, edhe ju japë, shkepi shumë. Bravo. Nuk i la kështu me mu grumbull. A kini dhomë veç për teshat që e mon kështu? Nuk e kam, kam e bo shumë shpejt. Veç për Se tesha? dajtë, tash të shtëpisë po jetoj. A i dën shumë teshat? Po. Do më thonë ti nuk je kësi qike që jeton vetë, jash i mërdhit, unë i kam bo do paret mija, do me dollë me tu në banesën teme, nuk je që si Jo, farë? Jo, jam mësu, në fillimet e mia kam jetu veç vetë. Nështë ka në periuda që kam jetu edhe me studente, me cimere. Si krejt tjerë Si që kanë krejt, ardhur në po. Prishtinë. Edhe nështë në një periudhë tjetër kam jetu edhe vetë. Po unë jam kanë ajo që kam dashur familja jam me ardhë me jetu në Prishtinë me mua. A din edhe nështë e kanë pas menën, po hala ma shumë ja u kom mushë. Me dy mene si na shqiptarë që jena, hajt sot, hajt nesër. Më kanë afër meje edhe unë afër tëne, edhe shumë ma mirë më duket. Bollëm del reni kur martona, fejona, kam jetu tjetër kon, kështu për shfrytëzoj me jetu me Tani familje. atje me vjerën ki me jetu, a jeton me prindë e burrit, a ki me jetu vetë me burrin mandej? Kër se di, A? se di. Se qikat janë pak kështu, a din ku t'janë të shtëpia thonë hajt me prindë e vet, po ku shkojnë të burrit thonë hajt po jetojmë vet. E mi pas vjerin e mirë, nuk ka problem, shpëtem. Ku ka vjerë të mirë? Ka mërë, Do më thonë, ku ka mërë vjerë mirë? ka. Pa, është interesant, do më thonë, femnat kur janë nuse e shojnë vjerën, kur të bohen vjerë vetë e shojnë nusen, çka më kjo punë kështu blikin? Se di, valla, A? se di, he, që alo s'e marrë në qatë pozita, s'me me të kallëzu. Po mënoj plot tjera që jenë konë, kur jenë konë nuse e kanë shojtë vjerën, kur jenë bo vjerra vetë e kanë shojtë nusen. E, unë e tash shmenoj se inshallah s'ma shef vjera, na i kush në të ardhmen në këtë intervistë. Menoj që vjera ka ma shumë, jo i natin, po ka kështu që Ja ka marrë djalin, ja ka djalin. marrë dashninë e djalit. Ja ka pushtu E, djalin. ke po gjithë baba i djalit tani don ma shumë. Po për vjerri ma shumë dyqysh dënë, raporti është më e mirë me vjerrin si me vjerr. Para Po, se me di. no, a interesante që kjo puna e Nuk e kam vjerrive. përjetu hala, tash po tash Shpejt sa kimi kom një. deri në kismet, shpejt Po, vjen. Po, inshallah. A je në kërkim të vjerrës? A je në kërkim? Djalit një herë. Po që dhe me po tani vjerrën, kur është djali mandej e ka vllai nonën e ka vllai babën. Nuk kam s'di. Halo, Ja, deri në kismet. deri në kismet. Po, Deri në kështu kismet. duhet e. Hynë në Big Brother. Po. Çka përjetova më na por zotin? S'krej shumë më duket. Unë e kom nejt 2 javë, po mrena besoj që edhe prej tjerë banorëve keni që duket shumë kohë e gjatë. Nuk duket që ajo 2 javë si 2 javë, po si me Si shku 2 2 muaj, muaj. si 2 vjet, si. Edhe, se di, eksperiencë e mirë, se unë për veti kom pas raporte të mira, edhe nuk është që kom pas debate të rana me dikan ose diçka, kom dal mirë me ta. Edhe kur jam dal prej Bigut, e kom pas raportet e mira me ta. Se nuk ka është situata që mu ka për diçka pa lidhje, se ka në koha shkurt shumë. Eksperiencë shumë e mirë, më për veti ditën e tretë më ka duk shumë e vështirë. Edhe kom dasht me dal ashtu, s'kom mujt me nejt. E lypsha telefonin ku e Ku e kam, kam? në kuzhinë, pasha zotin. Ku, ku? Ama jo, eksperiencë e mirë, po ma nuk e kisha përsërit. S'kishe hy ma? Jo. Jo, a? Jo, jo. Apo duket okej që ky format? Do të thonë qëtu Shpëtim, formati është format, okej po për që kja njerëz lufta që bëhet ka njerëz që Jo, kjo. është okej për njerëz që din me shfrytzu. Po. Jo veç mrena, Në por vërtet? njerëz që din me shfrytzu edhe jashtë. Për shta hyhet, Po me për marrë një çfarë audiencë edhe me Unë dalë nuk me e di shfrytzu. pse me hy në Big kur ti nuk keni qëllim për jetë. Çka po duhet që audiencë? Për një TikTok mundesh më bo viral edhe me një sen pa lidhje në TikTok ma, edhe në Instagram njëjtë me foto, sen kështu që shfrytëzoje për një biznes tonin ose për një diçka që sjell ty të ardhura, se besom që edhe reklamat që i marrin mas Bigot, se influenca e madhe, normal që janë të interesuar njerëz me të marrë në për reklama. Ajo nuk është, nuk zgjat shumë. Harxhohet shpejt. Harxhohet shpejt. Se Mundet vjen me pas tjetri, një vjen vit, tjetri, një vjen vroll tjetri. ashtu, vitin tjetër dalin tjerë. Vërtet. Kështu që me pas diçka stabile, që shë menoj unë, është shumë ma mirë. Okej. A ke po të Shqipërisë? Kush fiton sipas teje tash? Shqipërisë jam tek Kqyr, kështu kur po Po, mëj. pas kohë. Po, mu ka pëlqyer edhe Brikena. Edhe po mendoj që fiton Selini. E fiton, po thua? Po, po. Sigurt, Mendimi a? jam, Aha. besoj që ka qenë kryefjala e këtij Bigo. Unë mendoj që edhe Ju meriton kanë me bo fitu. dy E ka. meriton me fitu, besoj. Po. Do thonë, konë kështu me. Si femër, qatë moshë që e ka, pa ofendu kërkën, se tash edhe pjesën e ofendimeve move që kanë marrë, që menojnë që me një show me ofendime, dush me po shku deri në fund. Po bre, pa i ofendu, po nuk po funksionon. Arritja ma e madhe është nëse shkon deri në fund, pa ofendu kërkën. Okej. Brikena, qysh e bën jetën ti po më intereson mu? Qysh jeton? Çfarë, cila është dita jote normale? Dita eme normale, unë çona. Herët? Veshna ndreqna, jo shumë herët, 10 nashta. Okej, të mirë është. Qashtu më ndodhë edhe ma herët po. Më çu. Para dite e kom punëtoren në dyqan edhe nuk shkaj. Bona gati ndreqna, shkaj tani në lokal e këqyri një herë ja dho një sy, ça ka po, ndodhë, një rënë kështu. shpirti pa shku me këqyri. Rrak i ban shpirti. Më me shku në fitness kur kom kohë, me rrjete sociale, tash edhe unë e kom për shembull brende që bashkëpunoj me ta, zakonisht i përkushtona, shkoj edhe në vende të ndryshme, veç për foto. E kam, është shumë serioze e kam kështu si punë edhe pjesën e fotove. Do më thonë e ki je e përkushtume? Po, muj me u çu e mi marrë senet edhe me shku me një vend krejt tjetër qatë ditë, veç mi kry fotot e bukura. Një vend, a një shtet, a një vend tjetër jashtë? Edhe një shtet, edhe një vend. Ku je konë që si konë kur në herë kështu veç për foto ki shku? Se di, që tash jam konë me një vend, ka Rumania. Rumania? Po. Okej. Edhe, po s'pe di sakt qysh e ka pas emrin qaj Në Rumani, do më thonë. Po, ama qaty kena shku, ka një hoteli shumë i bukur edhe kom thonë që atë hotel do të me shku gjithë qysh mi për foto. Do me ble, a the, pe ble se i mirë. Kisha pas e kisha ble. A, do më thonë, ki qef me kështu me shku në vende tjera, me bo foto, me bo shooting, me bo. S'priton, më thonë, ki punë që. Nuk është punë edhe normalisht përfitoj prej saj. A fitohet prej saj pune në tash tregom ti mu kështu? A ka lek, vlla, a ka pare? Briken. A jeton mirë ti personalisht? Po, mirë jeton, me punën tonë. Varet, mirë jeton, varet sa harxhon tani se. Po, dhe. Kursi, fitimi më i madh kursimi. Unë e them, ka herë është plus i madh, përveç për shembull që përfiton ka ana po. financiare, për shembull edhe që kjo pjesa e veshjes, se na si femna jena goxha të komplikume, edhe Këtë parë që ti më qënë ju, o këtë parë që ti qënë ju. Unë goxha jam shliru, apo dhe po, vërtet. Më tesha s'blej. Se kursen, që sa s'ke ble tesha për veti? Ja që to për emision i blej. Për një me, a, mo, për e, pse mi blej, bre, ke shpenzu shumë, bre, Briken. Ja, po thu që edhe fiton mjaftushëm për punës që e bon? Po. Po, e, a shpenzon shumë kështu në jetën tone? E, jo, nuk shpenzoj. Për një me, a? Jo, nuk shpenzoj shumë. Ndo dhe blej, menoj që e meritoj me ble ka njëherë, se edhe punoj në lokale, edhe po, punoj kështu, po, edhe meritoj ka njëherë me ble një send mirë, kështu që unë nuk blej nashti një vit, Po. Po, i blej një par patika edhe një çantë shtrejt. Ja s'blej një vit, po blen Ferrari mandej. Domthon, po. domthon, kursen, kursen, kursen edhe. Po, ma mirë është me ble një send mirë, se po. sa 10. Çka i ki qef më shumë ti Briken prej këtyre veshjeve, aksesorëve? Çka ki qef? Ku harxhon para më shumë? Në çanta, në tesha, në këpuca? Në këpuca, nashti, jo. Qa harxhoj në arin e kom qef shumë. Arin? Ari des për Bravo, sa ajo është vleshi, mund mu rrit. Tash, nuk e di sa e di njerëz, ama dhe çantat janë po një farë investimi, se po shiten prap. Po. Do me thonë, nuk e ki një çantë firmë që mundesh me ble. Unë se kuptoj femrat veç për një pjesë, qysh e blen një çantë 12 mijë euro, për shembull, 13 mijë euro, 15 mijë euro. Ja, 12 mijë euro shumë. Për shembull, e mora kështu, do Hermes, do ishin mos Ato me i pa, po t'i merrshin 1.000 euro, le me ble. Veç me i kqyr në dritare, në xham. Unë në dyqan kam qasi çanta, nuk e kam origjinale. A e ki origjinale ajo? Jo, unë i kam imitime për shembull, po blejnë shumica që atë. Po, e kështu origjinal sa kushton ajo drejt çante? Nuk e di, nuk jam interesu në me ble. Çka na vjen më ajo çanta e bleke neve 12 mijë euro çanta është tin shqiptari kepën to. Po. A do ose një varg hudra ose një varg speca ose. Jo. Diqysh është e Unë mendoj që nuk i kanë krejt origjinale. Nuk i kanë çat A i kanë fake, po thua? Shumica i kanë fake. Për një me, a? Nuk e di unë qysh, unë po them, unë kam biznes temin edhe s'po muj 12.000 me ble një. Ja, çantën Hermesen nesh për Fushë Kosovë s'ban, domethënë nuk... Veç me shit naj veshkë. Domethënë, çantën Hermesen me hypë nesh për Fushë Kosovë s'e kap. Jo, dhe... Amo, se di, nuk menoj që i kanë origjinale, edhe ato që i kanë origjinale, që edhe influencerët janë tu përfitu shumë. Po, a? Besom që brendet pagujnë, edhe që kjo që paragjykimit e them në atë kohën e fundit po, që u bo, po më duket pak i tepërt, se besom influencerët janë tu përfitu jo, shumë ka femra që punojnë ma shumë si 7 mashkuj, për shembull, po, po. ose ka femra që punojnë ma shumë si plot mashkuj tjerë, se femrat, po, unë jam e sidomos shqiptarët kanë punu gjithë. Po, unë jam e lumtur që për shembull Kaderi, mu më pëlqen shumë që Kaderi punon shumë me reklama, me sene, edhe është tepër e pamvane, edhe me ble ajo një çantë 12.000 euro, i ka hije vlla se punon Ja, i kishë gjithë dhamë, sa kishë shpenzu shumë. Dhamë të kishë 22-3 mijë euro i kishë ba. Po, dhamë, normal. I kishë pagu shumë shtrejt, kështu që, po, dhami do të, se dhami është mjet pune. E po. kafshon, han me to. Pa zëna mi ndrejtë që dhënë edhe njerëz. Pse, a Mirë po doken kështu. Po, si estetik lartë e kam bo, po poshtë hala s'e kam drejtë, po kështu që do të krejtë. Do më thonë, me punën që ti e bën, jeton mirë, po. Je knaqë me veten tënde. Jam e knaqë. Çfarë qëllimesh ki në jetë? Kam shumë, qëllimin kryesor e kam arrit. Lokalin që ki hap? Edhe qëllimi tjetër është me kanë kështu me familje i lumtur, shnosh mirë. Bravo. Një rreth të mirë afër vetës, që më japin energji pozitive. Aha. Tani unë jam njeri spontan, nuk e di, ka njëherë du diçka prej hiqe edhe shkoj e kryj qatë kurs e bëj edhe. Nuk jam njeri që kërkoj edhe shumë, shumë. S'ki shumë ambicie? Kam ambicie, po, jo, po çka, jo të paarritshme. Jo të pamundura, jo, edhe pse për mua e pamundur nuk është asnjë sen, po momentalisht tash një vit u bo që jam të marrë me punë teme, kështu që step by step më vazhdu dhe për sene tjera. A jetohet mirë në Kosovë sipas teje? Nëse më kishë pyet më herët, në ashtë para një kohe, kisha thonë jetohet mirë, ama që tash me pagat që janë në Kosovë, edhe çmimet që janë Çmimet që janë hyp. Janë hyp, nuk jetohet mirë. Nuk jetohet mirë. Nuk jetohet mirë, jo s'besaj. Okej. Se me qatë rrogë që e kanë minimalen, nuk është e mjaftueshme për një familje me blej. Pa përballueshme. Është e pa përballueshme. Sa herë në shkon pushim, për shembull, ti? Personalisht? Nuk shkoj në pushim kështu shpejt me thonë, shkoj një javë. Gjakovë, vlla, shkon ti kënaqesh. Po. Katun? Ja, shkoj dy ditë, kthehna, shkoj një ditë. Po ti sigurisht e shfrytëzon edhe punën pak edhe pushim pak, i lidh të dyja ti ban bashkë. Po, që ke në Romani, te qaj hoteli mirë, edhe ki pushu dhe ki punu. Edhe më pëlqen se për shembull, që shkon një ditë njeri, apo din e viziton një vend të ri, kthehet, nuk rrin për shembull krejt kohën në Prishtinë, as nuk bëhesh bajat, as kurrgjë. E vërtet. Ndron vende. E vërtet. E pushim s'kom bo mate, me thonë, një pushim të mirë, të shtrajt, me thonë me shku më kënaq, pushimi yt i mirë i shtrajt, që është pushimi yt, cili është për shembull ai pushimi yt i mirë dhe i shtrajt që ti kishe pas qef me bas, me po, pas. Po, që për shembull tash Dubajt i ka dalë nami, po po Dubai do raketa po shkojnë afër. Dubai, në Dubai nuk jem kanë kurr. Kur si kanë? Se po bona me me çto Dubai. A si kanë kurr në Dubai, a? Nuk jem kanë kurr edhe në Maldive, pse jo mos më shku njeri, po punoj diqysh. Po. Më ka bo kryt punë. Tesha, reklama. Tesha me foto qëto veç. Maldivet me shku janë 20.000 euro të shkojnë, besoj. Jo, më po thua. Po thua, ma lirë është, ha? Kush që më konë? Jo, më mund është me shku veç vetë. Veç vetë, më njësë. Veç vetë, kushton ma shtrajt? Do të mi pagu krejt vetë. Me shku me jo, shoqni. S'është edhe qaq shtrajt, besoj që është qaq shtrajt Maldive. Do oferta që i kom kqyr, jam informu pak, ka pas edhe vende ma të lira. Se unë jam asi njeri që s'du me kanë hoteli pa tjetër luksoz, ekstrem. Ka, mundet me kanë shumë i thjesht, po unë me shku mu knaq. Me shfrytzu plazhën, senet, mi pa vene të reja. A e konë herë në Shqipëri? Po. Po, në Durrës a e lanë herë? A? Në Durrës a e shku në herë? Po mëre. Edhe në Velipojë, në Shëngjin. Gjithë ka e më kanë, edhe në Shëngjin. I Gjakovarët keni mragi, Velipojë, së natë e keni. E në Velipojë mas jem kanë, ama në Durrës e kështu, po dhe qysh fmi, në vegjël, që aty na shku. Edhe si vjetë po shkojmë në Shqipëni, nga mu se shtrajë. E vitin e ardhshëm, po punojnë shumë në Maldive, kësmet. Inshallah, mas ma e meritoj me shku. E meriton, dhe më thonë, po... E meritoj, se punoj po për me shku. A ki qef në luks kështu? Me bo jetën luks, vlla. Luks me bo jetën... Mos me pas hiq gajle. Unë jem, ja, shpëtim unë e pa pas një gajle, edhe mos me pas as një gajle, pa ja gjenë vetit. Ja, nuk e lo. Ja gjenë vetit. S'muj me nejt ashtu e qetë. E parahatume. Po. Kam qef me pas një obligim për diçka kur po. Qona, me di që kom me shku dikon me kry një sen. Me pas një rutinë kështu që. Edhe si isha mujtë nashta veç më qu dhe mos me di qa me bo. A, veç me hangër me pi dhe mos me pas asë një qëllim gjatë ditës, sen mos me bo. A i bën punë të shtëpisë? Po. Lan, fshin? Po, po. Do të thonë nuk je kësi çike unë reklama, unë rri kështu. O valla që e ka fshisën. Ka një herë thot, me ta bo një video që shtu që shjena për shpe, e me qitë në Instagram, ishin çudit. Se çka bën për shpi Blegen? Po si krejt tjerë, tash s'jam po. Qaq delikate me thonë që s'bëj sen n'shpi. Sigurisht, bravo, po më pëlqen. A gatun? Me gatu, gatu shumë mirë. Çka për Blegen? Çka qet? Mi gatu. Por zotin. Po, Çka? Krejt, unë babin e kam kuzhinier, ah? kuzhina. Edhe, do më thonë normal që mëson prej tina, po. Kom mësu krejt kohën edhe di mi përgatit krejt ushqimet. Zakonisht femrat livdohen që gatuajnë më mirë, po zakonisht në botë më të mirë janë meshkujt për kuzhinë. Meshkujt kuzhinë mendoj që janë më të mirë. Edhe për grim, thojnë. Edhe për kështu me për make-up. Make-up po, ha? Jo, ha? Thojnë që janë të mirë. Nuk e di. Thojnë që janë të mirë meshkujt. Mirë, çka kishe bo në jetë mos t'ishe kon që kjo që je sot? Çka kisha bo në jetë? Po, me çka ishe marrë? Unë tash me thonë që qëllimet e jetës teme i kom ditë prej e vogël. Po me, a? Ashtu, Shpëtim, prej kur jam kanë e vogël, unë e kom majtë konceptin mahallë që atë. Okej, para mahallës, mas mirë ti. Kom bo intervista, e kena pas, më kujtohet, një satelit për para, u ka një sateliti që kur afrojshe, edhe i ka pas dy si sy, për me ngre valë, të që kanë ato. Edhe që aty u kanë mikrofoni, e aty më shtoj ke zoni. Po, tu ka këthy kështë Po, edhe delsha që aty majsha koncerte, edhe do më thonë, gjithë andra me ka qenë ose me muzikë. A po kënon, Brigena? A po kënon, a? Po, kam kënu, e që tash më të dashme. Pse ki lanë, pse ki lanë? Kështu që dalë që aty se nuk kisha dashtë me kanë kërkush tjetër përveç që kjo që jam. Që kjo që je. Pse ki lanë muzikën? Ah, shumë arsye ka. Njona, kryesorja. Muzika si tregu i muzikës është pak i vështirë. Sidomos për femna. E sidomos për dikën që ka ardhë në Prishtinë me një kufer, vetëm, pa njoft kërkan, edhe s'mi ka qelë dyrt kërkosh. Do më thonë, absolut kërkosh. Do më thonë, të ka thy ondra pak, a? Muj me thonë që po, a di që më kanë dëshpru, që edhe që atë andër që e ki pas, për shembull, unë jam marrë në Prishtinë me realizu që atë andër, se ka pas ma shumë mundësi, edhe që ato dyrë që jam hi me zor, jam ik vetë. Pse, kur i ballafaqu me faktet? Nuk është, apo, e kom të pruna ashtu të folë për që temë, po di që edhe shumë femna sot e kanë të njëjtën rrugë. Ose dush me pas shumë pare, unë pare s'kom pas. Ose u do është mënyra tjera. Kështu që ka do më thonë edhe mënyra tjera, për me bo. Ka. Ka. Cilat janë këto, Brigenda? Tash. Nejse. Mënyra që i kanë ata. Tash a kimi a nis muzikës? Tash je pa nvarë, ki bo pare, po më nëjë, ki pare mjaftu, pra sa për me jetu, sa për me investu. E kom bo një projekt, kështu vetë, e kom financu vetën. Edhe, po pres tash në të jetë koha taman verës, po mendoj m'ja bo dhe videoklipin, edhe pse nuk e kom pas mend hiq, absolut hiq, se punë të tjera janë të më shku shumë mirë, edhe thojsha mos dekoncentrona, vazhdoj qështu qysh jam, përfitime po kam, krejt senet i kam, po mami jam e ka pikë dobët Se mos m'ja bo qefin? Se mos m'ja bo qefin Kam qef ma shumë për qef të asajna. E tani për qef të se normal edhe më bo qefi. Kur e bën qëto një punë, hajt për qef dikuj, na bo baki edhe dhezë. Kështu që mira ki bo që ki bo. Po, aja është shumë këmbgulëse ashtu. Mira ki bo që ki bo. Ktheu në muzikë se besoj që ki me pas sukses, tash e din rrugë, do më thonë, i din format, i din se industria është pak e rëndë, ti e din që kjo për punën. Po, në fillim dyqysha ke pa për krah kërkosh. Kur i merr komt edhe ja nis me punu edhe shohin që pak je bo, a din, pa, pa si qaj, sa je kon. Sa je kon? Tani këtë po të respektojshin. Shkrujnë ka pak mandej. Tonë kanë kalu këtë rrugë, ose shumica kanë kalu këtë rrugën tonë, po ata që janë kështu konsistent fitojnë në fund. Do të thonë, mis më dorëzu nuk ban këtë punë. Ja, më dorëzu jo. Si ta gjujsh peshkirin e barë, kryet loja, mandej nuk ka kur gjë. Veç peshkirin e barë s'ba me gjujt. Tjerat bohen ka dal dal, shkallë, shkallë. Tonë këna orë prej dikujt, tonë këna orë prej vështirësive, tonë na ka hap dikush një derë, dikush na i ka mbyll, dikush i ka hap, po gjithmonë. Unë vetë për shembull kom punu qëtu në Prishtinë me një butik me të isha, më kanë punëtore. Punëtore i kanë, a? Punëtore më kanë, edhe ka njoft kërkosh ato. A e marrë me në rrogën sa ke pas? Po, Sa? 300. Sa? 300 e kam pas. 300? Po, veç orar kështu të plot. Full, 12 orë. 300 orë, jo, janë kanë dikon gati 10 orë më beka. A pja din tash punëtorës tona që e ki? Shumë ja di. Do të thonë respekton, ja din. Shumë, shumë, shumë tepër. Ekstrem, di qysh nuk e shoh si punëtore, e shoh si me pas të familjes, edhe ajo e vetë e din, se unë e shoh si me pas të familjes edhe nuk shkoj asë një vend, nëse shkoj dika udhtoj, unë nuk kam jarë dur thatë, s'ka shanca. A i dashurua, je martua, je fejua, ki bërë e sana, jo? A e shpetem tash. Ha? Halo, ha? Ja, Dhe në kësmet. Dhe në kësmet. Cili është për shembull djali që ti kishe thonë po valla ti? A din, apo na përshkruan pak qysh ki qefti me kon një burr për ty? Çfarë tiparesh? Çfarë kerri? Çfarë kerri? Çfarë biznesi, lepe çfarë biznesi? Ja ç'ke shpëtim keq ka për. Keq ok ja. Jo, keq ma bën pyetjen. Jo, qysh po ki qefti? Jo, seriozisht e kam. Qysh po ki qefti me kon burri? Si kanë kërë po keq kuptohet, a po keq kuptohet? Jo, mos keq kuptohet. Jo, seriozisht e kam. A i të fol serioz? Po seriozisht e kam. Ale kat. Qysh ki Jo, qef? ka heq, jo, A le, kamera s'ka më sheft. A va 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 Sa va vresum va. lavre. A va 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 va. Sa vresum lavre. A va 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 va. Që shë di. Do që me na bo një prank, po qërëm. Nuk o me eci, bre. U dasht edhe pak me zgat. Ja, Mis me mbajt edhe pak S'kesha tempon. ku me t'u kap, se prej fillimit jam ka këqyri. A do ishe mu kap dikon, a? S'kesha ku mu kap, ja. Këtu që i marojmë na vetë. Dhe më thonë, Këtu që i bënë na vetë, zërë, me rana në tu. Po thash se ti gjithë po ja u bën, thash, Po, hajt, bëj diçka se mos ma po ta ndryshe. bollën dy. Qysh ki qef me kon burri yt i ardhshëm? S'po du më përgjigj që shpëtim se Jo, qona, unë Kemi tash, hatër. qona. kemi të hatrin ai kujt, a naj qysh, a Aha. naj sen. Po jo, për shembull, a ki qef me kon, s'po di, artist. Qyre shpëtim, kam qef, A jo, ki qef me nuk kon e njeri kam- normal, Nuk kam qef më kanë fytyrë publike, hiq. Kam qef ama me më përkra në punën që e bëj, edhe pse thonë që ma mirë është më kanë dy të njëjtë. Po, se e din të dytë ku din, janë përparësitë po jo, edhe gjithë është mangësitë. mirë më kanë njani anën krejt kundërt, tjetri krejt ndryshe. Se kanë çka me bisedu me njani tjetrin, edhe kanë çka mësu prej njani tjetrit. Për shembull, mësoj prej botës tina pak, ai mëson prej botës teme pak. Edhe që kjo më duket është ma e mirë. Kështu kam qef më kanë veç i sinqert, shnosh e mirë, me një punë stabile, që me mujt m'ja dal, edhe që kaq. Okej, a je xheloze? Me m'dash, me më respektu. A je xheloze, bre? Jam, Je, a? shumë jam xheloze. Ja, jo. Nuk jam kanë, jam po kohën e fundit se di. Je bon shumë, do më thonë, a? Pak edhe praj. Edhe femën je, do më thonë, është, Femna ka pak është natyrë. natyrë. A xhelozon këtu vajzat që merren me punën sikur tonën? A i Jo, xhelozon? as pak, jo. A i ki nati? As pak si kam inate. Po Kam zotin. vajza të reja që janë edhe beson që i tham hajde merrni në lokal tesha Veshni? Veshno, delni boni foto edhe kthemini. E, më pëlqen shumë se diqysh se cila femën që jep maksimumin punën e saj, edhe arrin dikon, është shembull. Po e vërtet. Edhe bravo i qoftë. Edhe për që jam femën vet, e kuptoj qysh ka pas ose Qysh sakrifica njëta që janë ka pas. hapat e parë. Edhe jam shumë e lumtur që sot femnat janë bërë qaq të pamvarne, edhe punojnë qaq shumë për veten e vet, edhe ja plotësojnë krejt nevojat vetës. A janë shqiptarët më të bukurat në botë sipas teje Po femnat? janë. Janë, a? Janë, ma të E djemta, i kanë të bukur? Valla, gjithka jem kanë, ama si femna shqiptare s'ka. Në kryngje. Në kry Më po, thonë ti si midis Vjenës ose Cyrih ose ku du, shqiptarin e shet tu hec. Bash edhe në një Itali kur jam kilometër kanë, larg. dy që shqiptarët i vrejnë prej larg. Po, pre. O, Të bukur janë. Të mirë janë Të shqiptarët. bukur janë. Veç me mujt pak kryt mjau brenda, mjau zbut se kena hala guri kështu. Përndryshe më Pak, të bukur. nashta, kjo pjesa mentalitetit e meshkët shqiptar është hala pak ma ndryshe. Se po tu halojna pak kështu, s'po di Janë mos pak e sjella. po shumë. Meshkët janë. A, A janë ke hala. pas se të njoftohen me dikan fillim o bëhen të mirë, ma vonë të mshelin mrena. Ka u kuku, drynin që kaq. S'ka ma me dalë jashtë. A ngucin rrugës hala kështu shqiptarët? Po. Ngucin, a Shumë. fishtojnë nga pak, ka pak. Pak, kështu. ma din kësi me muzikë nalë që lëshojnë Po, muzikën, gjomin pak ej, a qeli. din, pse s'po më fol mëre? Pa ka hala kështu do më thonë, a? Po. Me shtlajf ka pak këtu Pak kësi. më qatë të si. A kishe pajtu me mu kthy me jetu në katon? A kishe mujt tash mu kthy me jetu në katon? Po, kësha mujt. Kishe mujt. Po, kësha mujt. Pa problem, do më thonë. Po, mu më veç më pengon ashtë që kjo pjesa që unë e du tepër katunin, edhe ka, E dona, po, ka, ëndra jeme tjetër është që me pas një shtëpi shumë të bukur në katon, në katon, ose jo në katon, po me një vend që është periferik pak. bjeshka dikon, ose në katon, a Ala, ma dikon. mirë. Edhe kam shku edhe shumë shpesh edhe vet, edhe ri, që cona, Katon, po ama nuk më kish pengu as pak. lopa, pula, delja, Ja, që ato tash më se të dhija. pra. Do të thonë nuk je me këto. Në katon rion e, po Po, po, lopën se moj. Kështu boshe pak ke, pak domate, pak speca, Na, edhe pak... në Prishtinë më rebojna kepe kësi? Banesa? Në shtëpi e kena. Për një me, apo mjellnia? Po, e kena një obar që aty për ma. Serën? Ja, serën, ja, se së shumë abori i madh. Okej. Po, Vish- babi, kështu që është marakli, pak... Pi ka miell që- ka pak. A e keni miell kept hala se Po. koha, do më thonë koha është... Diçka e kom pa të bo që aty, më duket kept, e ka miell. Blikenda, kur është për ty, okej, mi thonë, ku më rrinë qëtu, për mua është në rregull. Kur bëhet Për okej, jetën teme, po mendon? për ty, po, personalisht. Për jetën tonë, për punën, Ah. për biznesin, për gjithçka çka ti ki para po në jetën Unë tonë. tham, për mua është okej, momentin që unë kam të ardhura Po, financiarisht, po, të mjaftueshme, që fëmia e me, se unë tash mendoj shumë, ka erdhur Bravo. shumë larg, që fëmijëve të me mos më mungu sen, edhe çdo ëndër tëne me mujt Me mos plotësu. me pas shpresat e tjerë. Më mbështet e unë edhe më kanë unë e qaja që kam ja plotësu krejt senet, s'kam i mungu sen, o dë krejt. Bravo, se nana shqiptare. Që kjo është qëllimi jam, një jetë përveç punës edhe karrierës ndoshta, se qëto e kam si primare, Primare. ndoshta. E tani normal që edhe punën, karrierën, kam qef normal me bashkëpunu edhe me brinde të mëdhaja, Po, Tash na bashkëpunojna me brende t'jashtit, goxha shumë, po pse jo edhe me naj brand tjetër, ose më kanë imazhin naj farë kompanije, naj firme, është një prej ëndrave të mia. The fëmin mi pas të lumtur, mi bë të lumtur. A ke Për fëmijë? Për fëmijë the kam qef mi bë të lumtur, se cili nënë edhe prind ka qef mi bë të lumtur, po a ke menduar ndonjëherë sa fëmijë të mi pas? Dy. Dy. Çike djalë që ka? Emrin hala s'ja kam vendosur. Çike djalë që ka qef zakonisht? Ja, s'ka lidhje. S'ka lidhje, veç më kohë të shnosh. Po, shnosh në mirë. A flet me krejt njerëzit që ke fol më herët, që ke bashkëpunu më herët, a ki me dikon inati që s'ja ke fal kur? Ka shumë. Ka kësi që ja u ki bo blok. Ka që as nuk ja bëj blok, po as I len që ashtu gjallë për gazep. Se nuk du as m'ja u bo një blok, mi thonë që keni qash shumë rëndësi për mu, sa që une ty ta kom bo blok. Mos me dhonë vëmendje. Do me thonë as pak, as blok, as kur gjo heq, thjesht janë shyqyr që janë larg jetës tem, edhe shyqyr që më rrethu me po thon prap me njerëz të mirë, e pozitiv, se me ata tjerë as blok, as kur gjo, veç sa më larg meje. A fal? Do me thonë, a fal një jetë kështu? Fali shumë. Fal, Sa në urrejt e vetja. Po, unë jam asi tipi që edhe kur e bën dikush një gabim, diqysh nuk e akuzoj direkt. Menoj edhe du m'ja një arsyen se pse e ka bo qaj qatë gabim. Edhe tani janë nisëm dhimet, Dhimet, edhe len pse e ka krejt. bo qatë gabim. Nuk i jak merresh. Tham, e ka pos një arsye. Kështu që gabimet janë për njerëz edhe se cili bojna gabime. Breket, do më të falendu shumë që jarë sot në intervistë me neve, sonte. Unë të uroj krejt mira ty edhe familjes tonë edhe punës tonë edhe jetës tonë. Paç fat e shëndet. Më ka ardhur mirë se më ka thirr para 2-3 javë kur e kena pas një rast për me ndihmu njerëzit që në Klinë, Abedinit, edhe më ka thirr edhe u shkua, ka vegetu edhe ka bën një punë të mirë, i ka ndihmuar se familje, kështu që bravo. Po të falenderoj publikisht që se cili që e ka ndihmuar atë rast, po edhe ty që të kam sonte këtu. Faleminderit shumë, faleminderit edhe ty për ftesën, kam marrë me kënaqësi me shumë pas. qef. Faleminderit shumë. Edhe faleminderit shumë. Inshallah shihemi në punë tjera, në tjera projekte. Kismet. Ishte Me kismet kënaqësi me të pas. qështot. Faleminderit shumë. Gjithashtu. Faleminderit shumë.